Gëzuar ditëlindjen, motra e shtrenjtë. Edhe pse sot jam larg teje, zemra ime rri pranë teje. Ti nuk je vetëm motra ime, ti je baba, nën, shoqe, mbështetje, gjithçka për mua. Kur jam lodhur, ti më ke dhënë forcë. Kur kam qarë, ti m'i ke fshirë lotët. Kur jam humbur, ti më ke gjetur prapë. Pa ty, unë do të isha kjo që nuk do të isha kjo që jam sot. Nuk ka fjalë që e përshkruajnë sa shumë të dua dhe sa mirënjohëse jam që të kam në jetën time. Zoti të shpërbleft për çdo sakrificë, për çdo natë pa gjumë dhe për çdo herë që ke menduar për mua para vetës. Uroj që kjo ditëlindje të jetë fillimi i një viti plot shëndet, paqe dhe gëzim. Të lutem, mos harro kurrë, ti je bekimi im më i madh. Të paça gjithmonë, të dua pa fund. Sot e çdo ditë nga larg, por gjithmonë me ty në zemër. Motra jote Gjani, Liridona, Erolindi, Erolinda dhe Erioni. Faleminderit. Urime për neve, inshallah i ban 100 vjet, Faleminderit. inshallah ki shnet. Amin. Faleminderit. Veç ta vaj do foto, si do?